I'll translate everything for you, don't worry. Që kemi? Me kallzu drejt, nëse që kjo që janë të bo banor deri që tash është loj, unë nuk e konsideroj loj, kështu që nuk e shoh hala kur kanë të luj qatë shumë. My opinion. Nice. Ka kush ndaj reagim, ndaj Londrimit? Mendoj që Po, unë dua translate. Nuk ka fillu loja, Alon. Për disa. Mund të Po, për ato që Edhe unë mendoj në javën e parë është pak si herët me thonë, edhe dhe me thonë që dikush ja ka nisë lojës prej ditës së parë. Mund të Unë them mendoj diçka? që secili është ta analizon çdo banon një herë, No, të instalu lojën. të instalu lojën e vet që kaq. Por unë jam edhe idesë që nuk ekziston vetëm një tip loje. Mund të them diçka? Po. Këta që sa po folën, sa po e dëshmuan që këtu do të vinë jo 100% original vetja, po thjesht do të vinë me lojë të projektuar, të programuar, kështu që unë nuk mund t'i besoj më Ashtu si gjërave ke që ata do të flasin Apo jo? nga sot e tutje. Unë jam originale vetvetja nga dita e parë dhe deri ditën e fundit që do të jem kështu, Loja sepse pis. jam nga dita e parë deri ditën e fundit që do të vdes nga kjo jetë. Unë e konsideroj lojë shumë. Loja e pist është e Okej, Albës. unë jap opinionin tim që disa persona këtu Loja e sa pistë po e është e Albës. dëshmuan që funksionojnë të programuar këtu, jo ashtu siç janë original. Marabot se Faleminderit. te ma. A, e thërë, në qose a puna për lojë, në qose a puna për lojë, këtu jemi Big Brother edhe pa me dinë se këtu do në shfrytzu vëmendjen, momentin. Unë besoj se lojën Jo po tak, mund flit për Alba. veten. Mos na ndërprej se kërkush nuk ndërprej ty. Alba, nëse nuk je off, Unë mendoj se jam të parin ty që të folish ti e para. A the respekti ekziston? O, Alba, Të ka lutem, mund të rrallën, Alba. respektojnë. Alba, ka Jo të mund flasin në rrallën. emrin tim. O, Alba, O, me rroll, një, dy, tre, ka mund rrallën. Tja, po të me No, bodo për 3 who is ora. doing dirty game? Një sekond. Një Një gjanë të keni Immoral what she did. Kena me ngu, do to. Is immoral what she did. Lutem. Kërkoj ati respektit. Po, O, Alba, se nuk ka rrolla jote. Prit Nuk pak, ka rrolla Alba. jote. Kështu tash një sekond, se unë e di që ti vdes Ndjeva për respekt. vëmendje, vdes, Jo, s'ka ti lidhje, kishe më ndjeva pas respekt. A ta kthej përgjigjen Klod? Po nuk do të më ndal një sekond, do të më kuptoj që do të më Okej, respektu rrallën. thjesht e thash mendimin tim. Të lutem. A ta kthej Kjo përgjigjen? pyetje, vetëm i gjon. Kjo pyetje ka më ju bë secilit. E pyetja që ka, kjo është për secilin. Me radhë kështu, tana pyetjet ka më përgjigj secili. Kështu që Alba kemi pas mundësinë me fol edhe ti. Nuk ka që do të me fol mbi në Po ti na the, na jepni opinionin tuaj në lidhje me atë që tha. Me radhë. Nisemi fol si për. Ah, okay, në rregull. Tash për shembull ti pyetjen ja bën kësaj, përgjigjet kjo vazhdojmë edhe në tjetër. Exactly. It's okay. Sasa, cili banor mendon se po lën luajnë me të pis dhe pse? Alba. Alba. Do më ashtu ty? E ka arsyetu veten, nuk Duhet ta nuk kam çka me Jo. fol. Jo se nuk marr, kena shumë pyetje, nuk Marr, marr. jo, kena shumë pyetje, mund ta marr një reagim, po E kur merr në takojnë fund, rrolla po dy takojnë. fol ti për gjithçka din. Najlin? Alba, po Alba. shfrytëzon çdo moment e shfrytëzon thjesht me kanë qenë vëmendjes. Nuk ka rëndësi për mirë apo keq, thjesht por lun rolin e vëmendjes. That's Unë nuk mendoj se keq, unë mendoj ishte immoral. Unë jam i moralshme. Doni? Immoral. Pak se.